Punimet përfunduan 3 vjet më parë, por funksionalizimi su bë asnjëherë. Projekti Fshati i Lumtur në Zabel të Gjilanit me 9 objekte të ndryshme i destinuar për fëmijët e braktisur, nënatve të ushqyese, të moshuarit dhe personat me aftësi të kufizuara po vazhdon të mos shfrytëzohet për çka opozita po fajson komunën. Fatkeqësisht mungojnë shumë gjëra, mungojnë hapësira fizike e nevojshme për persona me nevoja të veçanta. Nuk ka lift, mandej mungon trafo e rrymës, mungon uje. Madje një nga këto subjekte kishte kushtëzuar diçka për funksionalizimin e kësaj lagjeje. Në buxhetin e vitit 2024, këshilltarët e LDK-s si kusht për me votu buxhetin e komunës Gjilanit e patën edhe që të ndatë një shumë sa do simbolike për funksionalizimin e këtij objekti ku janë ndatë diku rreth 300.000 euro. Por nga drejtoria e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale vën me dije se shkak i zvarritjes së shpruna ku janë kryer ndërtimet. Toka ka qenë e qeverisë qendrore, konkretisht Ministrisë së Mbrojtjes. Përmes drejtorisë për kadastër është iniciuar procedura për këmbimin e pronës së paluajtshme, kërkesa e cila është aprovuar përmes kuvendit komunal në Gjilan. Lënda aktualisht ndodhet në verifikim të ligjshmërisë pranë MAPL-s, prandaj edhe nuk është funksionalizuar për shkak se qeveritë e kaluara nuk janë përkujdesur të respektojnë hapat ligjor, ashtu siç janë të përcaktuara. Ky projekt ka qenë donacion i qeverisë së Kuvajtit dhe ka vlerën rreth 3 milion eurove.